Malësori kur të mërzitët kap fyllin, zymarën apo lahutën dhe i bie duke përcjellur me këngë të përmalshëm. Këndon ditën majet ndo një krepe ose në hije të ahit. I bëhet se djeli ka ngel ka indien, se zogjt janë grumbullu e rëftisit marën mensh, se krojet e gurat ka ndalu e nuk qesin uj për mës me i bazhur. Se shkëmbinjet ka ngrehur krye prej habije, ndërsa hana dhe yjet e natës i duken se e dëgjojnë me knatësi. Për mua, lahuta është ma shumë se gjysa e shpirtit e jetë që ma zga. Lahuta si vegël muzikore popullore autoktone është në dukje një vegël primitive dhe e thjeshtë. Ajo pasi përbëhet nga një kukëzë drunjët në trajtën vezake e mbuluar me melkur dhe ka një bisht jofër të gjatë. Në vend të kordave ka një toje qi me shkali, që rregullohet në për një qile të vetme. I bihet me një harkë. Lahuta, si që dihet, është instrument, pra vegël muzikore, popullore, e përdorur këtu, sot, dhe përpara, që nga lashësia, në këto vise, pra, si instrument për cjellës, i këngëve kryesisht epike, po dhe i këngëve lirike, dallohet sidomos kënga e eposit të kreshnikëve, një prej krye këngëve të themi të këngëve shqiptare dhe në përgjithësi të folklorit shqiptar. Lahuta është një herit edhe vegël që e punojnë lahutarët tanë, po edhe të tjerët që janë mjeshtër të punimit të veglave muzikore. Dhe kësisojt ajo në shqiptarët jo vetëm si vegël, po ka zënë vend edhe si një prej autoritetve të themi kryesore të gjitha veglave muzikore që i përdorin shqiptarët, sepse gjithmonë vendin më të mirë në odën e burrave, pra mbi gjak, jo kanë lënë lahutës. Dhe mbi lahut nuk kanë varë asnjë send tjetër. Në gjaqet shqiptarëve, ku dhe zgjarmi në gjakën në udhë, mi lahut, as jatagoni s'ka mujtë më varë, se jo pushka, po jatagoni. Një rast dhe ta veqoja për lahutën dhe lahutarët, në rast lufte të betejave, qoftë me malin e zi, këto 200 vjetë të fundit, apo me Serbin, qoftë me Osmanet gjatë 500 vjetëve, qoftë me të tjeret para Osmanve, lautarët kanë qenë shumë të vlerësuar, për shkak se ata kanë ekzekutuar një loj muzike të luftës, dhe me atë muzikë luftën, natërisht, kanë qelë edhe tonë të asaj që quhet, në më thanë, me dhanë, zemër, ma shumë, se sa që ke, ose nëse ke pak, në të vanë tamën zemër, si thonë, në mënyrë që në rastin e sulmit, pra me u të regu shumë i sukseshëm edhe trim. Dhe kështu pra, kemi edhe të vana, ku është thonë, vrani lautarët, dhe më thonë, jo komandantët, asta që e bartin flamurin, bajrakun po, në traditë si shtuot, po, lahutarët, në më thonë, ata mbanin e shënjesët të paret. Lahutarët, ndërne, nuk e kanë pasur fatin, si që kanë pasur fatin rapsodet e tjerë të Evropës me posët e tyre, sepse ndërne,
bie fjala e posi kreshnikve u shenua te për vonë, filloj të shenua te për vonë, dhe më thonë, sot vazhdan të shenua. Se pili valoj këtë limi e posi të bie shumë se te pojën qoj ke potua e kronjo në kullë të pojesht një ke pojnë të më rizot të fërën. Lahus në i kemërat, jo të salë kjo familja jonë, po si familje këtë kushtarë, një qenë për një babë, në kemë trajshikim dhe në 10 breza, në 12 breza. Apo do pej rojen fillim me të një brezat, pej meja dhe në fund, i se lezi, e les Tarçuku, Tarçuku Mehmeti, Mehmer Regja, Regj Mustafa, Mustaf Kurti, Kurt Nou, Nuel Leka, Lek Gjeka. Gjeka i ka dy mbi emna. Dikush i thot Gjek Stanisha, dikush i thot Gjek Banishta, Baba Prani, Gjek Prani, Pran Martini, Martin Kolja, Kol Gjoni. Na jem pasar të Gjeks. Pe 4 vlazën e 5 gjeke, e dete une, edhe një shikon, edhe ajo e tjetrit vlazën. Ne jem 4 vlazën, edhe e bje lahus. Unë i ma men këtu, i ma men kushtan 3 shpi, 2, a kon një pa lahut, se 2 s'kan mujtë më kon. So kon edhe një farë, a kon edhe një farë, si farë vërfnimit, mës me pas lahut e nod. Një basar ustem, ishtu peqit madho niksh, a i thot, i ka bërë nëntës disa vjeti, ka 3-4, nuk e di që ashtu ndiku. Sa ka një e njëmër dhe vetë, para meje, thot, nga valit e fyllit, në e thomë shpua. Mira si baba jytë, nuk kam një kur. Kur. Edhe lahut si ka ra. Edhe lahut si ka ra, i ka kënua, po jo. Jo su ku lahutarë që në konë përmenun. Unë e kom linë 1947 të 2010-et. Qëtu që të troje që jonë qëtu që tu e më linë. Edhe baba më ka linë qëtu. Në shkollë, mësusin e parë e kom pas Adem Shkrelin, o gjallë, dhavja Zem Shkrelin. Edhe baba e ka pas fabullë, ku mori kem pas. Baba ka qenë mosh babën tim, e ta jonë dashtë. Prandaj baba im, ka pas qef mu afru me ta. Shërbimi im zyrtar është sparit në vitet 50-50 në dekadet e 5 është në Koshotan, që jonë nga nën fisi Moriq, ata e në Kelmenshkin, po ata quhen Moriq e jonë në 50 lagja, se cila për vete e ka pas atë kërcyllin e lagjës, zotin e shpisë, dhe shquhen, këta morisht shquhen për trimëri. O kënë edhe një ashardaci, ajo më kënë klasë 3, ajo më kënë klasë 2, nuk e di, kom harrua. Vesh për herë të parë, e ka pa vizatua Shqipojnë në ta drazëzës, me dy krejë në kështu, në thoshim janë gjartë në. Tu shpigua, ka kalua dikush se shkollë është atje, i ka pas dritare të mëdha, s'kom pa dritare kur ashtu veç ku ma gjom kretë tash. I ka pa, ku ka pa, nuk e di. Anë kem patrullë e milizëve atëherë, a ku shën kem, nuk e di, veç e ka dalë, tak. Edhe ku i marë shtu, tha baba, tha që ka mësa mësu si sot, tha shë e mëre babë. Tha shë ne ka vizatuaj farsyretit me dy gjartë na, si me dy gjartë na. Thash me dy gjarë, na babi jau ka qitë kryet kështu. Thash e do kemi jau qitë do farë vijave. Shuj, tha, mës t'i e kush. Shuj, tha, mës t'i e kush. Tha, unë e po ti, tha, mës i thuj kujda. Kështë ka disha në që kanë Shqipur një atëherë. Ajo ka një ke dalë në Shqipëni. Shkolla më ka shku mirë. Unë pe kajtë tona lëndëve, shpirët e këmë pasë matematikën edhe historinë. 66 një më shkua, kur jë më ardhë, ju ka pa punës,
mali ulshua edhe çka ke shtetit, edhe na kem pas privat. Kom punua me mali me gjoha. Kjo mali dirë në 70-110, lop, kije, kual. Martu jëm në vitin 68, me 9 qëshor. Fëmijën e ka falë Zotit dhe fëmijë, 4 djem, 6 vajza. Tona jonë gjallë. Nonë jonë të martuëm, 8 kanë fëmijë, si vjetë jonë bënë dhe jo gjysh, po të stërgjysh. Jeta Isës është një jetë si e gjithë moshatarëve ti, po është me veçantë, sepse Isa ka pasur dhuntinë e Zotit, pra, dhuntinë e Zotit, për të përdorë këtë instrument, pra, lautën, dhe dhuntinë e Zotit, pra, zërin, pra, që i këndon këto këngë. Por, dhuntia e Zotit e madhe është që, dhe më thonë, ai i mba mend, dhe më thonë, mira vargje, dhe ato i ekzekuton me lautën. Se cili lautar ka të veçantën e vetë. Nuk kam takuar dy lautar që interpretojnë në të njëjtën formë. E veçanta e Isës është se ullet këngëryq. Asnjëherë nuk e kam parë duke interpretuar ullë në karige, ose në ndonjë formë tjetër, bashkë me lahutën e mbanë dhe këtë lëkurën e delës, të cilën e shtronë ullet këngëryq dhe interpretonë, është tejet original, ka një formë jashtëzakonisht të veçantë, të interpretimit, të cilën e trashëgon brez pas brezi. Isa Lezi është ndoshta sot lahutari më i mirë që kemi në trojën shqiptare. Është një lahutari cili ka thellësi të mendimit, të këngës, këndon këngë me elemente të theksuara lirike, tejet të prirura ndaj detajit, këngë të cilat e shprehin në mënyrë të plot mendësinë kreshnike, dhe eposin e kreshnikëve. Për mua personalisht, Isa Lezi është mbi të gjitha baca is, është baca im, është një mik, është mik familjar, është një njeri i cili më ka mësuar çdo të thot kënga, çdo të thot me të vërtet epika kreshnike dhe kënga kreshnike, mendësia e lahutës, thellësia e lahutës, është një nga bartësit më të mirë që kemi sot të traditës së vjetër të këndimit të kënduarit me lahut dhe mendoj se do të ishte me shumë vlerë që si kësa janë të drinit dhe asa janë të drinit të njihet kontributi i tij për traditën, për ruetin e traditës kreshnike sot, si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. Lahutarët e këtushëm janë, vërtet janë të përmasave të mëdha, vetëm tash ka dikon rrët mbi 100 lahutarë. Saksisht janë 124 të gjallë pra në visët tona, pra në 5 shtetet e Ballkanit, po dhe në Evropë perëndimore dhe në shtetet e bashkuara të Amerikës. Isa Lezi për lahutën e krejt trojës shqiptare besoj që është nishi, është ai që ka kontribu mas shumëti, ai që din me lutje me lahutën mas mirëti që din me bashku
zonin me telin. Së është problem me bashku zonin me telin. Isa është një prej kumtarve Klahuc, që din edhe kong Klahuc, po thuj se mas shumë ti nërë gjithë kumtar tjerë. Është karakteristike qëndrimi tinan, qëndrimi në skenë, është artist i skenës, se lunë rol edhe qëndrimi dukja. Qëta të autor që e kom nje, që i karo Klahuc, që atë kongë morë ako. Se me lezim kur asë njësë e kom bërë. Asë njësë e kom bërë. Sa i ka një institut profesori, nuk e di, ma më duke 10.000 diçka, ma shumë, ma pak. Ko mujt me i bërë, të dhe me 10.000, 10.000 tjera. Ise Lezi, Lek Gjekaj, Lautari dhe Rapsodi Daluar Govas. Ka në reportor mbi 10.000 vargje të eposit të kreshnikve, prej të cilave rreth 6.500 vargje u incizua në mars të vitit 1988. Këngët e tij karakterizon rrëfimi gjatë epik, përshkrimet poetike, figuracioni e portretizimi heronjive, sidomos Mujit e Halimit. Ai ka në reportor balada dhe këngë epike historike. Ise Lezi mori pjesë në javën e kulturës shqiptare në Paris në vitin 2004 dhe në shumë festivale ku u vlerësua me çmime dhe mirënjohje. Në koleksionin Epika Legjendare të Rugovës, këngë të kreshnikve e balada, 15 vëllime të cilat ruhen në Institutin Albanologjik të Prishtinës. Ise Lezi është lautari më i rëndësishëm i lindur pas luftës së dytë botërore. Isa ka kënduar dhe para seminaristëve këto më njerë pas luftës, pa ta marë, mojë ta një kumtesë dhe pasta Isa ishte, në më thonë, gati tërë natët me grupe e grupe. Ka marë pjesën Paris, Vienë, Varshavë, në Venedikë, në Italië, zyrtarisht, privatisht i më konë dhe në Gjermanië, ato traka, ato i qëzime, profesori e tjerë t'i kanë që ade në Hërvarë. Bacais ka cilësi dhe veçanta të lautarit, ne jemi shumë të lumë të që e kemi gjallë sot dhe është shëqër zotit njërë dhe përshëndjetit. Ka shkatë flitet shumë për ta që kynë ka përfasu dhe në shtetet tjera të ujet shumë vene ka qenë. Për Kosovë nuk bëhet fjallë, gjë i ka cilësi të veta, me atë timbrin e butë, bukur shumë, kjartësi në fjallë, edhe ka vlerën më të madhën që përshamë në njërë filozofike kështu me studiu, gjitha të vargje, sa me lexu një mirë amonë, në është Ise Lezi është në gjenit i manë mancë dhe të këndanë. Isa din shumë konë kreshnike, se konë kreshnike me lahutin në mas shumë të konë kreshnike, edhe konë patriotike, jenë konë të mujës, mujë të Halilit, përshamë, po jenë edhe konë patriotike, luftau të trimau të Rugovës, të trimau të Kosovës, e Isa ato i kënon me një stil të veçantë, se kongën e përjeton. Ai që e përjeton kongën, ai e qetë mas mirëti. Nuk e kënon veç hajt të kry, po ai e përjeton kongën. Isa nuk prodhon këngë të reja, për dallim nga disa lautarë të tjerë të cilët prodhojnë këngë të reja, ai vetëm është stoik në ruetjen e eposit, këngëve kreshnike, të cilët i ka trashëguar nga të partë e tij dhe interpreton në mënyrë unike. Nuk shton asnjë varg dhe nuk largon asnjë varg nga ajo që ka dëgjuar. Është interpretues tejet korrekt. Mas interesantit, mas përshtypje më kalon në Varshavë, në Poloni. Studentat. Aty Regelci më ka thonë, studentat po kanë qef, më ja përkëthy e unën që të filion kongën, tha dhe me të një gjuat qëshumë qësh. Thash, pa i do 3 ore ma shumë. Tha, ti sa të duosh, tha ta në pashef dhe në notje. Thash, jo, unë, tha, a do me përkëthy e krejt?
Tha po. Tash marat para 3 ore gjysën ose 4 nuk mundi me përfundu. Me pushime. Kur i shkuan sallën me të më shumë se 200 studenta, më shumë me për jashtë. Për gjys, sa janë interesuar të hujt për lahut shqiptare, mu pa interesu këta, na ishi, ai me dokument s'ka kushin që mundet me lejnë në botë. Sa ka vargje lahuta shqiptare, zymën e ziri që i ka bashkua, letjert, në botë nuk ka. Isa, ka qenë i pranishëm prapë në disa aktivitete që i kemi pasur në disa vende të Evropës, rasti konkret bi fjala tash i fundit ishte Italia, ishte Venediku, ku atje organizua një seminar ndërkombëtar, edhe për studentë, edhe për studiuse etnokulturës, po edhe për të tjerë, dhe në kuadër të tij pra u zhvillua edhe një lloj festivali i vogël, si thon, i lahutës dhe i këngëve me lahut. Isa ishte aty, Isa u prit mirë, u prit jashtëzakonisht mirë. Do të thonë ishte një diçka rrallë, si thon këta atraksion. Kur i ra lahutës, ata mbetën pa ujë. Dhe durdrokitje kishte aq shumë sa dhe në këmbë pasaj vazhduan. Unë do të veçoja pra dhe rastin e David Elmerit. Davidi është përgjegjës i kryesor i koleksionit të Milman Perit, pra koleksionit që në Amerikë konsiderohet ndër vlerat më të mëdha etnokulturore në Shtetet e Bashkuara. Një koleksion i viteve 30, të cilin e ka mbledhur pra Milman Peri me ndihmën e tij Albert Lord. Dhe aty në atë koleksion Davidi kreu detyrën shumë të mirë edhe shumë të madhe. Po në ndërkohë ai edhe këtu kur erdhi, domethënë është takuar me bashkë të etnokulturës ndërta edhe me Selezin, jo vetëm në Prishtinë këtu, po edhe në Pej, dhe atje edhe ka ekzekutuar me lahut pra një këngë, të cilën e kanë dëgjuar pra, e kanë incizuar, dhe pasaj unë e u kom përcjell edhe në formën e shkruar. Davidi ka mbajtur edhe një ligjrat atje në Amerikë, po me këtë incizim që kishte me Isën, po edhe me këtë tekstur, pjesë të cilit, më thënë në gjuhën angleze, i patë përkthyer Nikola, pra Nikola Skoldaferi, etnomuzikolog në Universitetin e Milanës. Kështu mund të përmend edhe incizimin në katundin të kuqisht, pra, nga profesor Yamamoto, nga Japonia. E kemi organizuar për herë të parë festivalin e Launc, që na ka sponsorizuar një pjesë pej Ministrisë së Kulturës, bashkëpunim me komunën tonë. Aty ka pas lahutar rrëth këti festivali, atër për lidhëm edhe për Vacenis, kem pas për treva ndryshme, për Macedonije, kem pas për Lezhë, Kosovë zgote gjitha treva, po Vacali Isë është shpërbly me smimin si lahutar i majmë një festivalit. Tash për tash Isa është, më thonë, kreu i këndimit. Në lahut, në ruov, në Kosovë, në krejt viset e tjera, pra Shqipërisë e Veriut dhe kësisojt, pra, është një rast i rrallë, pra, një rast shumë i veçantë për etnokulturën tonë, sepse nëse i thua dikujt, kam diçka të jashtëzakonshme, brenda, si thonë, barëzve të etnokulturës, para që ti se lezin dhe mjafton kaq. Kupën e ku marrë në Lezhë, valjen e parë në tërë shqiptarë. Mirë njohje, ku marrë në Gjirokastër, shumë dhe në tjerë dhe të. Për herë të parë në Kosovë është hapur shkolla për mësimin e instrumentit të lahutës në organizimin muzikor, në teorinë mbi lahutën, legjendën e saj dhe tekstet e këngëve që luhen me lahutë. Mësimi praktik i të luajturit me lahut dhe pjesa ku nxënësit do të mësojnë të gvendin apo formojnë një lahut. Ishte 20 vjetor dita kur ne e promovuam hapjen e shkollës së lahutës. Kishin ardhur mediat, ishte pandemi, ishim mbledhur të gjithë dhe presnim tre nxënësit e parë nga gjenatat e reja që do të bëshin pjesë e shkollës së lahutës. Ata u vënuan një kohë dhe u zhvilluan thuajse gjitha intervistat dhe gazetarët filluan të pyesnin se ku janë nxënësit nga gjenatat e reja.
Në ndërkohë, në diskutime sipër, filloj të diskutoj nëse është diskutabile, ato të vinë ata nxënës, apo do ta lëmë për një herë tjetër. Dhe ishte një moment të jetë i veçantë, është i filmuar edhe nga mediumet, kur vjen nxënës i parë, Ajani, dhe futët këtë në odë, i nga zëllyrë, është të imbushë frimi, skuqër pak, kër Isa qohet në këmbë, fillon të përqafaj dhe i rrjedhin lotët. Ky është lehutari më i ri i Trojeve etnike. Isa është emocionuar shumë. Is burr, ti s'ke kujt për gjonat në dhaja, kështu çka është gjithë kjo emocion. Dy herë njësëm ka shkuar lot. Kjo është dy herë një. Bajam Ramën kur e kanë zonë të rrugë, ju kanë jo. Bajam Ramën e marë, burr. Edhe për vabën se kujtë është shumë shkuar. Dhe sot që në ardhë këllë autor i rikë. Këllë autor me si të një. E të rashkosh një të më shne, e ja hutën. E veçanta e këti rasti ishte se ishin dy nxënës në ditën kur erdhen këto mediat dhe e bën publike themelimin e shkollës. Njëri ishte 11 vjeqar dhe tjetëri ishte 70 vjeqar. Dhe ishte Isa e Lezmuriqi, ai cili erdi që të bënd të hapjën e shkollës si mësusi i pari lehutës në këtë shkollë. Pra edhe kjo është një kuriozitet i kësaj shkollët e lehutës, të cilin pra me mundimet e mëdha. E ka hapur shkolli pra me mundimet e mëdha. E mban, po e mban me një zelë vullnet shumë të madhë, dhe kjo natërisht të mban të kuptosh se kjo shkollë do të vazhdoj jetën e vetë, bashkë me shoqatën e lehutarëve shqiptarë dhe bashkë me festivalin. Ashtu edhe shoqata e lehutarëve shqiptarë të Ballkanit, po ashtu nga kjo nisëm pra, edhe vimësi, dhe ashtu edhe vetë festivali i lehutës pra, që të trija së bashku, më thonë, krijojnë një tërësi që nuk e ka pasur Prishtina, nuk e ka pasur Kosova. Nuk kemi bërë sa duhet, nuk pëpunohet sa duhet, nuk pëka mbështetje institucionale të strukturuar në formë permanente. Për shembol ishim në tozë me mjetë e vetanake, kemi themeluar shkollën thuaj se me mjetë e vetanake, shumë shpesh ultimet i bëjmë pa honorare me vullnetin tonë. Po bëhet shumë pak, nuk po bëhet asa duhet, nuk po përkrahen idetë që janë gjeneroze, as të festivalit, as të shkollës. Ose thënë, më sakt, po përkrahen në mënyrë minore. Institucionit duhet të bëjnë përkrahje permanente. Në mënyrë që këto aktivitete të bëhen aktivitete jo vetëm formale, jo vetëm të iniciuara nga organizatat, por të jenë aktivitetet të mbështetura seriosisht nga institucionet e Republikës së Kosovës. Nuk bo shkolla lehutarëve, me lehutarë në pej e më shkua me autobus me i pagua rrugën vetë. A bëhet? Ha? Unë nësë me informua shkollën, asë sokoli, asë profesori, asë tjetëri profesor. Ata mundi me mësua, e me uzua e qka duhet. Pun t'i bëjnë moshkujt e shpis, e kositin një vodhin, zot i shpis u thot kositnje. Edhe një pagoft kosoqa që jave pare taj. E juaj kosit gjithë ditën se ka e cente mi adhon pare ta ti tjetër ta. Ja, së shkone jo. Ne nuk është se kemi kontribuar shumë në drejtim. E kemi një kërkes, e cila po besoj shumë shpejt do të marrë epilog, një kërkes që është adresu nga shkolla e lahutës dhe edhe në këtë kuadër po besoj se do të organizohet diçka. Hisim e kolore zotin a kilo Në pa e shybe po e qarin e nebo Në sa bajshe bove djeli nuk oda Në ka nevoje dijelë mos mira O
Teza serbe thotë se lahutën e solëm ne nga dishullin i lirik, më thonë erdhen dhe në kuadrët e kulturës sonë, muzikore sonë në lahutën, kjo teza serbe, që është e pasakt. Sepse serbet kur erdhen këto, të më thonë slavët e jugut, në Iliri, e gjetën lahutën këto, dhe kjo mjaftan. Teza pra slavë bie, po dhe kjo tjetër, së është vetëm e jona, edhe kjo bie, nuk qëndrën. Kurse është e atyre të cilë të përdorin, po. Serbia e ka regjistru lahutën e huaj, edhe teshat e huaja. Ta malazesi kam pak undërshtua, thoshin du me qitë në gjyqë, së lahutë atyne, e kanë mërtonën. Shteti i jonë i Kosovës nuk boni sa duhet, nuk investoj sa duhet për me lahuta e jonë me hinë UNESCO e Kosovës lahuta, jo me marë Serbia, të shimë kërë murë Serbia, ajo lahuta e jonë, jo kështu, jo ka, a na gjithmonë për na del gjumi pak ma vonë se duhet. Ata kanë regjistru, po aty e mungesa jonë. Koso, Shqipnia, Prishtina me Tiron, udhëhecat nuk janë marrë vesh. Prishtina e kalon për 20.000 euro, pa e bashku letrat kërë konë kuha me Shqipni. Shqipnia e kalon që ta udhëheca ku shënë konë, asë për i përmeni, asë për mduhet, dhe kalon për dy profesora, minon ty nëse kanë qënë në UNESCO. Shqipëria e tërë përfshihet e dehet në nënvargjet e kësaj lahute e cila bëhet pronë kombëtare, mish e gjak, ndjenjë e mendimit të përbashkë. Isa në karakterin e ti e ka shumë thellë të skalitur qëndrimin, borëror, e para, dhe dyta, në vështirësi, dhe më thonë, nuk është njëri qëndalit. Alea nuk jenë bërë. Me lënë lahutë e me dalin për nxanë. Alea, pe zotë i shnetën e komë. Na jemi me fatë që ke mujtë me përjetue e me ndëgju kongën e Isë Lezit. Ashtë një njeri të jetë i sinqert, një tamon një mëllësorë, rrugovas, me atë veshë, një më pamin e ti. Isën, nuk e kam të gjuhë shumë, por ashtë ta kam të gjuhë është korrekt, por është një plejadë e hershme. Shpejtive kam tu istat. Baca is, jetë të gjatë dhe të pacim sa malet, jo vetëm të rrugohës, për bjeshkë tonë. E njeri mirë sa dush, po jetë cëllë si njeri, po edhe interpretu si njeri, ljumë nga që e kemi. Ka janë troje shqiptare, përsa ti thonë bukës bukë, e ujit ujë, nuk po thomë gjdo familje, veç bile një vlazni që i ka 40 antarë, dje me vajza, që nuk i kanë dy vetë që i bjen lahutës, mos unë që jem shqiptarë, se shduke. Shqiptarë.